ja kur ndërohet ora, ndaj bëhu një gati. Këtë vit si zakonisht javën e fundit të muajt mars, pra të djela në datë 28 mars, pritet që të ndërohet ora, që do të qoj para a krepat e orës, pra për vite më radhë është folur se kjo ritual do ndalet dhe nuk djetë ende që do të ndodhë këtë vit. Vendet e ndryshme të bashkimit e Evropian do të duhet të vendostin se qfar do të bëjnë, bëja ka abroguar dhe për shumë venda antare që të kalojnë nga një orë në tjetërën. Gjdo shtetë të të vendosi nëse do të qëndroj me orën djelore, apo do të miratoj orën ligjore. Brenda viti 2021, shtetet duhet të zjedhin, bëhet fjalë si do qoftë për një vendim paradoksal në disa aspekte, pasi mund të jetë një Evropë ndarë me fasha orare të ndryshme. Mundësia për të pasur më shumë drit në dispozicion është mbi të gjitha në avantaj të vendeve të Evropës të jugore. Në Evropën veriore, në të kundërt, ditët gjatë verës janë më të gjata për shkaktë, a fërsisë saj me polin e veriut. Në Finlandë, në ditët më të gjata, djeli lindë para orës 4 të mëngjesit dhe përëndon thuaj se në orën 23. Ndërko, Italia duket se ka marrë një vendim dhe debate është ndezur Italia i ka thënjo qëndrimit në një fashë të caktuar orare dhe do të mbaj në fuqinë ndryshimin e orës. Qeveria italiane ka depozituar tashmë në Bruxelles një kërkes dyrtare për të mbajtur të paprekur situatën aktuale pa ndryshime. Franca në anën tjetër ka vendosur të abrogoj kalimin nga ora ligjore në atë djelore dhe anë Por ndërko janë të shumë të vendet e bëjesë, që ende nuk kanë vendosur se çfarë do të bëjnë. Ndryshimi i orës nga ajo diellore në ligjore është bër për të kursyer energji gjatë luftës së parë dhe të dytë botërore, duke reduktuar kështu konsumin. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.